Kemi mbritur kështu të dashurmiq në pjesën e dytë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri, ashtu si kundërndoqëm edhe nga kronika, kemi ndjekur kështu një profil për sa i përket të figurës së Gjergj Shpekmezit, ku pas disa orësh do të mbërin pikërisht në aeroportin e Rinasit edhe eshrat e tij për të rivarosur. Do të lidhemi tashmë me një lidhje me Skype me nën kryetaren e bashkisë së qytetit të Pogradecit, zonjën Entela Gusho. Mirëmëngjes zonja Gusho. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe ju falenderoj që jemi pjesë e emisionit tuaj sot. Faleminderit edhe ju, zonja Gusho, sikundër e theksoi edhe Flori, eshtrat e akademikut Gjergj Shpekmezi do të prehen në vendlindje në Pogradec. Si do të procedohet me to? Kush do t'i pre sot në Rinas edhe gjithë, po themi, organizimi që keni ndërmarr? Pra, mbas shumë vitesh përpjekje, në fund u realizua ëndra e Gjergjit, por dhe gjithë pogradecarëve, familjarëve dhe gjithë Shqipërisë për të kthyer ai, për të rikthyer ai në qytetin e lindjes në Pogradec. Ishte një rrugë e gjatë, por në fund ja dolëm. Në fakt ishte nisma e familjarëve të Gjergj Shpekmezit, zonja Vasilika Pekmezi në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Jashtme, Akademinë e Shkencave, Ministrinë e Kulturës, po kuptohet nga Bashkia Pogradec. Me një korespondencë të gjatë midis ambasadorit dhe në këtë rast dhe falenderoj zotin Rolar Bimo dhe të gjithë u bëm së bashku për të realizuar rikthimin e eshtrave. Ai sot bëri në Rinas, do të pritet nga përfaqësues të Bashkisë Pogradec, të Akademisë së Shkencave, Ministrisë të Kulturës, pra do të jetë një grup profesorësh të nderuar, të cilën do presin eshtrat ashtu siç ai e meriton. Më pas, do të bëhet omazhe nesër në orën 10 deri në 12 në Akademinë e Shkencave dhe korteshi do të vazhdojë në Pogradec për të rivarosur në qytetin e tij. Në fakt, zonja Gusho, për të vlerësuar e gjithë iniciativa, në fakt për sa i përket pikërisht eshtrave të zotit Pekmezi, por gjatë këtyre viteve, çfarë është bërë për figurën e tij? A është lartësuar ajo sa duhet? A është vënë duke kontributi që ai ka pasur pikërisht për atë çka ka bërë për Shqipërinë? Ai është një figurë, ashtu që dhe tha juve, një figurë shumë e ndritur, një personalitet i shquar kombëtar, jo vetëm si albanolog, por dhe një patriot i cili ka qenë në Komisionin e Mbrojtjeve të Kufive të Shqipërisë. Figura e tij gjithmonë ka qenë në vëmendje të Bashkisë Pogradec. Ne kemi bërë disa jubile të lindjes apo dhe përkujtimore të vdekjes së tij. Emri i Gjergj Shpekmezit ka qenë në fokus të aktiviteteve edhe në festat e 28 nëndorit. Ai është nderuar me titullin më të lartë qytetar nderi nga Këshilli Bashkiak Pogradec në vitin 2000 dhe një nga shkollat më prestigjioze të qytetit mban emrin e tij, Shkolla e Mesme Gjergj Shpekmezi. Të cilët dhe nxënësit e kësaj shkolle janë krenarë që mbajnë emrin e tij. Pra ai gjithmonë është vlerësuar të larta në institucionet e larta në Tiranë, por dhe ka qenë në fokusin e vëmendjes në Pogradec, mbasi është biri i këtij qyteti. Ju falenderojmë shumë për këtë komunikim, zonja Gusho. Dhe ne ju falenderojmë që kjo figurë është në fokusin e mediave, e cila do të jetë besoj dhe në vazhdimësi të informacioneve që do të pasohen në ditën e vazhdim. Pa diskutim. Ndërkohë, Matilda, nuk e di a je në DNA apo jo, por depresioni është një temë shumë e rëndësishme e cila shoqëron të gjithë, le të themi, banorët e këtij rruzulli. Por ndallon depresioni mes meshkujve dhe femrave, sipas disa studimeve që janë bërë në Kanada, në SBA, femrat e vuajnë më shumë depresionin sesa meshkujt, por pasojat meshkujt i vuajnë më shumë sesa femrat. E pra se kështu bëjnë sikur janë çiksi më të fortë meshkujt edhe nuk duan të shpërfaqen sikur nuk e vuajnë depresionin, po aty e kam. Ndjekim kronikën për më tepër.